jam katolike, po jam kon e martune për musliman, unë e kesh edhe pse më shkojnë lot. Se gruja do të me ditë vendin e vetë, po dhe burri vendin e vetë. Pse shkaft fol goja, guha qëtë mjolt edhe cëherë. Unë jam tone begaj, bjemnin e burrit, temin e kam kajtazi. Nga jeni? Jam hasjone e zymit, zymjone. Më falni që për foli këtë fjallë. Jam katolike, po jam kon e martune për musliman, edhe unë jam e knaqne, po më ka dik burri. 54 vjetë këtu s'ku mërë në Kosovë, në Sloveni. 54 vjetë. Që një vit jam marrë këtu, drejt për drejt e prej atë jetë. Cila ka qenë jeta jote para se marrë këtu? Jeta jeme u konë në fillim shumë e fështirë. Po, ka dalë, ka dalë. Pse uji ka dalë shumë fellë shkonë. A i shpejti e merë një katonë dhe nuk shekur qa për para. A në vërtet, më falë që për foli, se më nuk di me gramatikë. I që po problem? Unë për këtu fjolla jam e knaqne që im kanë pranu. E shalla se temeli ju në është Halili, popli është, kulmi Halili të popli. A është e vërtet ajo, e dini edhe vetë. Zonjë, e cejke që ke qenë e martuar me një musliman, si një njëftu, a ka pas para gjykime, sepse jetojmë në një popull që ka para gjykuës të mdoj? Ka pas për para, po mu, ka ndasht me martu për një, që o konë pasonike, unë e se ndasht ata, ose o konë i lujten, e unë ato si du. Jam konë të thuj ati fëmi me vjetë, po këmë thonë, ata nuk e marë, një ma gjubë dalë në rullë, kry që e marë, ata se marë, edhe se ku marë. Dashni me burin së këmë pasë, tri ditë që ka këmë pa, jemi marë vesh me ta edhe o kry. 54 vjetë, shasëm ka, shuplakë së më ka ra, në fesë më ka përzi, nana jeme, dy vjetë mërenë se ka lanë, jo që s'ka dasht me lanë, po ka se kom ditën për shka. Ka dasht me hyllimtu, mos po më reha najsan. Mas dy vjetën prend tina o pështetë. E kem pas një fest katolike, fetare, po familjare. Me 19 janarë, dy vjetë kër jenë bom martesa, ku marrë të nana, pe Sloveniëm ka pru ka 4 herë në sene, në vitë, me pa nanën. Kër jam marrë të nana, të dera, unë kom himren, motrën e kom gjallë hala, a jam unë me vërtetu këta. Tha, ku atë haqia, kur hina mren? Ku është haqia? Unë nënë, tha, ti se kilon mren, ta shta pe lypë. Shko, tha, thire mren e tin. Edhe hini mren. Atër s'kem pas, oda, ku me ditë qka, atër fukara. Po, një kaftor, aja nga të kaftorit, ata të vetë se bepet aty, kjo u nga të kaftorit, edhe nona kadal, shkojnë për entina. Sa të mungon ajo ku? A të mungon ajo ku edhe? Jo, aja ku më mungon, se o konë shumë mirë. Jo me pa më sy, po me gjeste. Kur së më ka ra shuplak, kur së më ka sha. Me së të foli se përdu me kajtë. Ma te, nuk më me qëndru se kërkon te prej mirë. Se gruja du të me ditë vendin e vetë, po dhe burri vendin e vetë. Më falë që pe thamë këtë fjallë. Në që pa probleme, ndru. Tash që si e dhe të rritër me qenë banore, edhe po të qëtë emocionurë, nuk po du me të pak, shto po du me të patë position. Unë e kesh edhe pse më shkojnë lotë. Se njeri me fjallë mirat vesh, edhe lidhet me fjallë me gung, jo me brina, se s'ka brina kërkush. A është e vërtet. Në është a jam keq të full, po unë për fulli atë kohën e vjetër. Tash i të pak më nërshë. Qa e kodonin tash prej atë herës? E shini edhe vetë e tini, s'kam nevoj, në është a i ki prind. Pse shkaft full goja,
Gunga qëtë mjalt edhe cëher. Kjo është e vërtet. Njeri duhet me menu, se kur ka shoren, kur ta shtyp shngojshtin, me shtyp mirë me ani me qute poshtë. Se me pas na i kora dhe ajet krith, gërklanin ta krith. Për ata dhe fjallën duhet me menu shumë, ani me qitë. A ka pas raste kur ti je pendu për ndër një fjallë që e ke thonë, apo të ka thonë ty dikush që është pendu, apo nuk është pendu fore, je ndje ofendune? Unë për të madhë gazep nuk foli. Pa vërtetua është vërtet. Kur ta vërtetaj, e qes prej goja. Unë e jam qasa njëri. Shqyqy që si kom pas, po shumë herë thojnë, ma mirë një të keq, se as një. Po ma mirë pa as një, se me një të keq. Më falë. Tash, që ka ardhë këtu që shpëndijesh? Unë e jam e knaqëne. Su kërë 7-8 mretit. Për tjerët, su më interesan as pak. Atë mungon tjerët, atë mungon një ta jashtë? Jo, nuk më mungon kërë qa. I të veti, a banë me i pyti, a banë me dalë, po banë, po nuk shkoj, me ba shere. Se një e banë, e tjerët e hekin. Kjo është e vërtet. Në është akabim, jam? Jo, absolut. Po janë të vërteta këto. Për ata njëri duhet edhe kur ta qetë hapin e parë, me këqyrë për para, ku pe qetë. Jo me zonë thu e mërdzu. E ndërrumë me tash, duke marë për asyrë që e një fejë tjetër, gjë që të respektoj arë zakonisht shumë, është Bajrami, jo? Po. Në stanë, që jam e të naqëne. Kur ishet, dhe stu. Po. Urime, gjithë mund ja u baj. Une. Për tjerë shka menoj nuk e di. Da që në me për këthy fjallin e mirë, edhe una prapë vazhdoj, po që zdojnë me zarzu një shti. Qëfar dite, që shë ka lënë dite në ndërunës, si së gjohet, që ka bënë gjatë ditës? Kur që unë dalë rri, që të rri, bënë vaki 2-3 orë. Dalë jashtë rri 2-3 orë. Veq i një kaj, hinë knej, delë knej. Me një anë hinë fjalla, zonin, tjetër në anë delë. Se nuk ki, së përdi që shme thonë, njërësi i s'pan ashtu me bo, kush është i drejt, a kush është, dhe që dhe një për të thonë, më falë. Se e di që e qitë një dhe jashtë me një dhe tjetër kush, po ajë që o i keqë vetë, e shonë tjetër konë. Unë e me të shonë ty, jam e keqë, ma e keqë vetë. A është vërtet, për mua, për ju së ti. Më falë. Shoqënies ju kisha thonë, ju lutëm shumë, mës të ranojnë kërkon me fjallë të rana, se gjënohin edhe, së përdi edhe qëmu, e merë me vetin vërë, korien, mës të koritët, se korien e merë me vetin vërë edhe përmenet, brez mas brezi, për të keqën, edhe për të mirën. Kush e thot fjallën e mirë, Zotit gjithmonë e bëftë mirë.